dhe e qytetarka për një shkelje të rëndë, dhe për atë shkelje të rëndë ne e kallëzuam. Këta nuk donin ta fillonin, ne e kemi çuar më tej çështjen dhe kemi kallëzuar edhe prokurorën sikundër u tha. Por ta flen mendjen që të gjithë, që ne nuk do të rriqemi. Kjo çështje, çështja e drejtësisë në këtë vend duhet të vendoset një herë mirë, sepse e shikoni se ç'mandoft dashur miq, që me një herë, mbasi gjykata kushtetuese mori një vendim pro teatrit kombëtar, ata nxorën një VKM duke e shkelur në mënyrë të dukshme, në mënyrë të evidente, do më thënë, shkeljen e kushtetutës, bën një VKM të transferimit të trualit. Pra ndaj, neve jemi më të vendosur për të quar derin fund, askush, kushdo qoftë, për para ligjit duhet jetë i barabart. Ne jemi këtu për të vazhduar luftën, dhe lufta jonë të vazhdoj derisa teatrit të ndërtojt, aty ku ishte, ashtu si ishte. Faleminderit.